Sotim Aliqi, Vučić rehabilitohet sërish? Mendoj se ja del, pajtohem në thelb me analizën e zotë Andoni, me, pra opozita mbetet e përqarë, ose të pak të nuk e ka një figur, një lider të qartë, e ka arritur një rezultat relativisht të mirë për të ndërtu mbi të, por jo për ta bërë përmbysjen tani. Është një momentum pra në kuptimin e rritjes së mlefit, ajo që shihet në rrugë, jo vetëm tani me këto protesta, po edhe me ato që ndodhin gjatë verës, është që veçanërisht në Beograd dhe në qendrat e mëdha urbane ka një rritje të mlefit të atyre që nuk janë pro Vučićit, që nuk është detyrimisht rritje e numrit të atyre që votojnë kundër, edhe duket si rritje e zërit. Rritje e zërit atyre që tashmë janë të mlefosur, edhe vetë opozita nuk e konteston rezultatin në nivel nacional, pra e kanë një vëritje të veçantë mbi zgjedhjet e Beogradit, edhe disa qendra tjera urbane. Por në fakt edhe departamenti amerikan i shtetit i ka dhënë zë shqetësimit. Pikërisht, edhe këtu tek këto zgjedhje e Beogradit duket sikur ajo dora e vjedhjeve mund të ketë pasur rol, ndoshta edhe përcaktues në kuptimin e ardhjes së votuesve nga Republika Srpska në Bosni për të votuar në zgjedhje lokale në Beograd. Dhe në fund Vučić nëse e sheh se po i del pak situata nga kontrolli, ka më shumë protesta, i shpall edhe njerëz zgjedhën në Beograd, që me shumë gjas mund të jetë edhe skenari i tij i parapëlqyer. E ka shprehur bindjen që do të rifitonte, po njësoj në mos më shumë. Sepse e thash edhe më herët, synimi kryesor i Vučić është të ambaj sa më gjatë të hapur çështjen e formimit të qeverisë në nivel kombëtar, pra një ai do ta zgjas për punë 5-6 muaj. E ka bërë edhe herë të tjera, kur s'kishte nevojë. Fitoi kohë. Dhe do t'i shpallë zgjedhjet e reja Beograd, i thot këtyre protestuesve, ja, po i keni mundësinë edhe një herë, dhe kështu i thot edhe alat edhe këtyre perëndimorëve, ja shikoni se s'mund të bëj asgjë në raport me Kosovën. Pashiten kontestimet lehtësisht. Dhe e shtyn këtë punë deri në verë, kur atëherë Kosova i shpallë zgjedhjet dhe pastaj s'ka më. Dhe kështu përfundon edhe saga e marrëveshjes së Ohrit që do të përfundojë pas patuar. Duket se po flisni për formula krejtësisht të përngjashme Kurti Vučić. Ja, fitimi kohës, zgjedhjet parakoshme, rrethana të njëjta. Duket sikur i kemi dy palë që nuk janë të interesuara për të shku përpara drejt marrëveshjes, për nevojat e tyre të brendshme. Pra, alibi për stagnacion.